Përshëndetje miqtë e mi marakli, sot jemi në Kuç të Vlorës. Jam me Arjanin, një marakli i cili edhe ki për frutikulturën, por sidomos bletët i ka shumë pasion. Jemi këtu në fshatin e Trimave, në Vlorë miq, shife. Kemi bo ca shartime, ca pemë të vjetra, autoktone, i kemi bo ca molla që kemi pru nga Dibra, ca qershi, edhe që qershi ki, dolli. Ki pavarësisht se jeton në Tiranë, po pensionin do ta shijoj po, po. me zonjën e tij këtu, në Kuç të Vlorës. Edhe sa herë të ha qershi do kujtoj Turin. Ne ju përshëndesim miq. Përshëndetje. Kalofshi bukur dhe një fundjavë të qetë për gjithë ju dhe familjet tuaja këtu nga Vlora, unë dhe Arjani. Respekte për gjithë. O Arjan, o më, si kanë hallet bletët? Mashallah, po tashi vazhdojnë e zgjohen këta, a? Ka filluar zgjimin. Me kismet do ham pak mjaltë bio kur ta nxjerrim, ë? Po, në qershor je je i ftuar jo për të ngrënë vetëm për të ngrënë, por edhe për të për të ndihmuar. Normal, normal që do i vjelim bashkë. Ja. Bletët janë art në vete. Kemi këte, këte kemi atje sipër edhe shumë bletë miq. Mashallah, kemi dhe matanë shpisë, atje matanë. Shife edhe pas shpije, kemi kudo bletë. Dhe kemi bo pak pemë me lule të egra që të kenë lule edhe nga malësitë e Dibrës, nga mali Korabit, por edhe nga këto malet mrekullueshëm si ka Vlora. Respekt. E përshëndetje miq, jam me Arjanin tashi. Mbaruam me Pasi mbaruam me qershitë, mbaruam dhe iftarin, tashi po vazhdojmë me kukurecin këtu. Kemi kot të bekuarin këtu, siç e quajmë ne oxhakun, edhe këto të njëjtat i thonë. Do bëjmë një kukurec për qejfin tonë. E pim në një gotë raki. E, sa të kalojmë këtë, është akoma dimër, nata Po. është e gjatë, Po, po. edhe rakinë e kemi Big bërë. Brother nuk e shohëm, është e sigurt. Po, po, ja, ja, s'merremi ne me ata. Ne bëjmë ca gjona të thjeshta, po janë të mira, shive. Sa të kalojmë darkën, Hongrëm darkë, po këta i bëjmë sa për mezë, Arjan, bëjmë në teke, raki për pas darkë. Edhe dru kemi këtu pas ka Arjani, dru ulliri, dru shkoze siç i quajmë ne, e kemi ndez xhaxhin dhe do ta kalojmë darkën deri vonë. Respekte edhe një natë qetë e fundjavë të mbarë për të gjithë. Respekt. E E, të keqen e. Kukurec. Festivali i suksesit të artistëve, festivali ku të rinjtë e talentuar promovohen më së miri, festivali ku këngët marrin vlerë, ju fton në Magjinë 2000 E, çfarë arome, mo Arjan, e? Ja, këto ka fshati, që? Për këto më i bëjmë smet fshatit, ne ikim nga zhurmat. Po që, ja, këto ah. pi një gotë raki, për një muhabet, larg rrëmujrave, larg zhurmave, larg analistëve nëpër televizore që na ngritën nervat, edhe ja, tak, atje. Qëngji nga vendi këtu pirës. Po, boja zemra. E, zemra është. Mm. Mm. Është bërë? Është bërë? Super, po. Jo, se në lebrit i hamë, që kështu në gjashtë. Shu e ka kjo.